Në zonën e Marsis të banuar me shumicë shqiptare mbahen zgjedhjet për pushtetin vendor të komunës e Tuzit. Me këtë rast janë hapur 30 vendvotime ku të drejtë vote kanë mbi 12.000 votues. Vendvotimet janë hapur në orën 7 të mëngjesit dhe sipas përfaqësuesve të komisionit zgjedhor komunal, ata po zhvillohen të qeta dhe pa ndonjë përregullsi të theksuar. Deri tani kemi diku rreth 37% votuesish në vendvotimin numër 1 ku jam kryetari kësaj pike. Kemi filluar në kohë, çdo gjë është në rregull. Perenia ne ka falë edhe ditën e bukur, ashtu që deri tani çdo gjë është në rregull. Glasanje otvoreno u 7 časova, svi članovi biračkog odbora su bili. Votimet nisi në orën 7 dhe materiali teknik ishte në rregull dhe në përputhje me ligjin zgjedhor, tha zoti Lakshevich. Qytetarët e Marsis të zgjedhi i cilësojnë si te të rëndësishme për komunën e Tuzit, të cila dhere në vitin 2018 ishte pjesë e komunës e kryqytetit të Podgorisës. Mërgjimtarët shqiptar nga shtetet e bashkurat të Amerikës po marrin pjesë në një numër të konsiderueshëm në këto zgjedhje, të cilët i vlerësojnë si te të rëndësishme për të ardhmen e Marsis. Ne si zgjedhës nuk në takon shumë, por në takon ti identifikojmë dhe ti e gjem ato figure, ato subjekte, ato forca të cilat masë miri përputhen me ato qka ne e kemi në dëshirën ton edhe në frymën ton të jetesis e të anticipimit si kur shqiptarën të treva. Prandaj veç gjellit për ne kanë rëndësi edhe se ardhja nga shtetet e bashkura nuk është në një mrekulli. Ne kemi filluar këtë proces prej vitesh dhe nuk kemi përfundu punë. Në zgjedhjet vendore gajrojnë 4 koalicione dhe 3 forca politike të pavarura. Në koalicionin Forumi Shqiptar të ullheshur nga Alternativa Shqiptare e kryetarit aktual të komunës e Tuzit Nik Gjeloshej, bëjnë pjesë dhe Lidhja Demokratike Shqiptarve, Unioni Kombëtar Shqiptar dhe Lidhja Demokratike në Maltëzi. Në anën tjetër gjendet koalicioni i Gjeri përbën nga Partia Demokratike Socialiste e presidentit aktual Milo Gjukanovic, Socialdemokratet, Partia Boshnjake dhe Unioni Demokratike Shqiptarve. Këto dy lista cilësohen si konkurentet kryesorë në fitore në zgjedhjeve vendore në Tuz. Dekada me parë, Tuz ishte pjesë administrative e Podgoricës e me pas një nga komunat e kryeqytetit. Banorët e Tuzit pritën gati 2 dekada për të ndarë në një komunë të pavarur që ishte kërkesa kryesore politike e spektrit politik shqiptar në Malin e Zi. Në zgjedhjet e para, pas ndarjes nga komuna e kryeqytetit, Partia Demokratike Socialistëve presidenti Gjukanovic humbi pushtetin në Tuz, ku deri atëherë kishte një bazë të fortë elektorale dhe mbante pushtetin në këtë komunë. Për Zërin e Amerikës nga Tuzi, Ali Salej.